Dhe që për erë të parë ka ndodhu që në Shqipëri t'i thurën aq shumë lavde këti biznesi, në fakt unë e quaj kësaj afere, sa jo vetëm një nga dy media, po të bëhet lavdet me korë, me isë, pra të zgjate në mënyrë të vazhdueshme. Sepse ka pas periudha të caktuara kur mediat i kanë bërë promo një X biznesi apo X një forcë politike, por në të lloj trajte jo kaq të madhe. E them këtë pasi kam hasur që nga periudha kur u vënë në zbatim ky projekt apo kjo aferë që e quaj unë, faktikisht ka pasur media kombëtare të pozicionuara totalisht pro këtij projekti dhe që futën një risi edhe në shtypin e shkruar, duke ndërsyer njëri me tjetrin, duke sharë median e polit dhe media e polit duke sharë median e betit dhe anasjelltas duke çuar deri edhe në akuza personale mes gazetarëve. Apo jo? Është vërtet. Dhe arriti kulmin pasaj kur emisione investigative në televizionet kombëtare arritën që të bënin 3 apo 4 puntata arrjesht se cila është dobija dhe e mira e këtyre inceneratorëve. Me shembuj që nga Indonezia, Malajzia. Dhe a thua se tani plera Shqipëria nuk do kishte më, por përveç se s'do kishte plerat e saj, po do ishte në gjendje që të merrte edhe plerat e vendeve të tjera fqinje, Greqia dhe Italia. Dhe aq u rrit ky propagandë sa jo vetëm që nuk bëshe për hasi kështu për verësie, por sigurisht që kishte një sponsor general siç ishin vetë instratorët, të cilët arrinin që të menin para nga taksat tona. Dhe që arriti deri aty sa kam parur nga ato që ka publikuar kolegu jonë Elvi Fundo, cili unë e përgëzoj për punën që ka kryer, arriti deri aty që muaj prill ka qenë muaj më që ka pas intensitetin më të lartë të pagesave në median shqiptare. Pse muaj prill? Sepse muaj prill ky intensitet i prill. Muaj zgjedhjeve, muaj fushatës, muaj i propagandës, muaj dashamirësisë ndaj qeverisë, muaj sulmeve të mediave të qeverisë ndaj opozitës edhe ndaj faktorëve të tjerë, qoftë kandidatëve apo qoftë edhe personazheve të tjerë të opozitës, dhe që padyshim ishte pikërisht ky muaj kur disa nga mediat që ka publikuar Elvi Fundo, rezultojnë që kanë marrë mbi 25.000 euro në muaj. Që me faturë, po llogaritë ato që tha Poli që janë dhënë verës, që janë dhënë dorazi.